Nesë në gazetën Kosovar që Edmund Rexhani, a do të arrit të shkarkoj të mërkurën i shkryu i shikut Kadri Veseli, kryeministrin Isa Mustafa. Si po e paguan LDK-ja haracin e lakmis për pushtet duke rënë në kurthin e PDK-s. A i ka bindur deputetet rebel ambasadori Amerikan që ta votojnë demarkacionin e kufirit me mualin e zi. Si e kanë monopolizuar politikanet aktual skenën partijake të Kosovës? Pse të gjithë pozit e opozit vazhdojnë të i bëj bashkë krimi dhe korupcioni i zhvatja dhe hajnia? Pse kryeministri Isa Mustafa nuk denoncon publikisht në konferencë shtypi skandalin me PDK-n dhe nuk po kërkon prangosjen e zyrtarëve të inkriminuar? Si e kanë mbrojtur organet e drejtësisë aferën e shekullit me kompaninë publike? Lexoni të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme në Kosovë.